taksat e shqiptarëve, e cila prodhon edhe gjendjen e mjerueshme dhe të zymt ekonomike dhe shoqërore ku ndodhet Shqipëria, nuk mund ndalet me fjalë. As vetëm me raporte ndërkombëtare që tregojnë natyrën e vërtetë të një pushteti të korruptuar dhe efektet e tij mbi jetën e njerëzve. Ajo që ndodh jashtë kësaj salle e ka origjinën në këtë sallë, ku shumica e qytetarëve nuk përfaqësohet si e tillë për shkak të aleancës së politikanëve me krimin e organizuar dhe korrupsionin. Dhe zgjidhja që ne ofrojmë për qytetarët shqiptarë është vettingu në politikë. Një instrument që shërben për pastrimin e politikës dhe njëkohësisht krijon premisat e domosdoshme për rritjen e përgjegjëshmërisë të politikanëve. Në mënyrë të tillë që mos përfaqësojnë interesa korruptive dhe kriminale, por interesat e qytetarëve. Duke thyer bashkëpunimin mes politikës, krimit dhe oligarkisë, ne mund të adresojmë realisht krizën e korrupsionit që ka gjunjëzuar shtetin, ka shkërmoqur demokracinë dhe zgjedhjet dhe po mbyt të ardhmen e Shqipërisë duke e bërë të pajetueshme për shqiptarët. Që parlamenti, që qeveria dhe institucionet e tjera që u përkasin qytetarëve të punojnë për familjet shqiptare, për problemet e vogla dhe të mëdha që shqetësojnë çdo ditë njerëzit e këtij vendi, duhet që këto institucionet mos jenë streh për ata që kanë abuzuar me besimin e qytetarëve dhe që janë pasuruar në kurriz të tyre duke marrë vendime dhe duke ulur e ngritur kartonat në favor të krimit dhe të oligarkisë në dëm të familjeve shqiptare. Ju lutem përmbylleni zoti Basha se mbaroi koha. Padyshim e di që kjo nisëm e shumë pritur nga qytetarët, nga disa anatemohet si drakoniane. Shoh edhe se si po shkelet syri ekraneve mes atyre që duken të pangjashëm në tip, por janë të ngjashëm në halle. I shoh teksa po saldojnë edhe aleancat fshehta dhe publike të diktuara nga frika që u ngjall përballja me atë që i kanë bërë këtij vendi, të dëshpëruar për të ruajtur ekuilibrat dhe status quo-n e vjetër. Po ky rend i gjërave ka ndryshuar një herë e përgjithmonë. Prandaj kundërshtarët e vettingut politik do të jenë pakicë e papërfillshme, sepse të pakt janë përfituesit nga abuzimet që kryen ata që e kthyen jetën e shqiptarëve në një makth të korrupsionit dhe lidhjeve me krimin, ndërsa të shumt, në fakt shumicë absolute, janë të gjithë ata shqiptarë e shqiptare që përfitojnë nga fundi i këtij makthi. Madje edhe më të pakt duhet ishin ata në radhët e Partisë Socialiste që kundërshtojnë propozimin e Partisë Demokratike. Sepse ata i kanë shtuar vettingut për gjyqtarë, prokuror, edhe vettingut për policinë, dhe tani vettingut për noterët, ndaj nuk kanë asnjë arsye për të mohuar për veten atë që kanë votuar e duan të votojnë për të tjerët. E në rast se nuk pranojnë të nënshtrohen të njëjtit proces që kanë bërë të detyrueshëm me ligj për të tjerët, atëherë çdo politikan i këtij vendi, më të varfrin, më të korruptuarin në Europë, duhet të dalë përpara qytetarëve dhe ta thotë troç, nëse nuk e voton këtë ligj, se e konsideron veten mbi ligjin. Apo njësoj si derrat e fermës së kafshëve të Orwellit, ta pranoj me zot lart se është më i barabartë se të tjerët. Megjithatë, në asnjë rast projekti ynë nuk do të ndalet. Asnjë nga derrat e kënaqur, as politikanët e friksuar, as korrupsioni apo lidhjet e tyre me krimin nuk do të na ndalin. Pasi ashtu, siç luftuam për dekriminalizimin, që në fillim e kundërshtuan, por në fund u detyruan ta pranojnë, ashtu do të luftojmë për vettingun e politikanëve dhe do ta çojmë një hap më para pastrimin e politikës, duke hapur një horizont të ri shprese në përfaqësimin politik që do të përmirësojë cilësinë e vendimarrjes, do të normalizojë politikën, do të rigjallërojë demokracinë dhe do të zhbëjë status quo-n e zgjedhjeve të masakruara, e drejtësisë skapur dhe ekonomisë shkatruar që mban peng të ardhmen e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Ju falenderit. Fjala për zotin Tauland